Konsullata e përgjithshme e Republikës së Kosovës në New York organizoi një pritje me rastin e festave të fundvitit. Një pritje kjo që konkludoi me nderimin që i bëri kjo konsullat disa personalitete dhe figurave të shquara të komunitetit, veprimtar dhe gazetar të komunitetit. Kjo pritje ishte si një përmbledhje, tha ambasadorja e Kosovës Teuta Saqiu, e cila e drejtoi këtë pritje në komunitet, duke nderuar disa, siç thash edhe më përpara, disa personalitete. Pritje e cila nisi me një repertuar të dy flautistes Klodiana Kabashi Morina në flaut dhe zonjës Elona Meqe në piano. Shumë vuajtje dhe lëtë. Jemi falenderues për gjithmonë diasporës, për mbajtjen gjallë të shpresës për lirinë. Në kohët e pa shpresa, falenderojmë juve që keni mbajtur familjet, që keni mbajtur shkollimin, që keni mbajtur shtetin paralel, kur okupatori e shtypte dhe angazhoi që Kosova të mos fletë shqip. Ju falenderit që ishit zëri im, atër kur ne nuk kishim zërë. Jemi falenderues diasporës çdo herë për mbështetje të pareshtur, për fjalën e lirë dhe informimin, duke luftuar lartësinë gjeografike dhe duke i lidhur shqiptarët anë mban botës. Jemi falenderues për ekonominë, përmes profesionistëve, që ne të mos e shtrim dorën më askujt, por të jemi zot të vetvetes. Jemi falenderues për mbështetjen e shkollimit suprem, si armën më të fuqishme, që e mbron dhe avancon një kombë. Jemi falenderues për fuqizimin e gruas, duke angazhuar gjysmën e munguar të shoqërisë. Sot duam të nderojmë dhe të falenderojmë shoqatat dhe individët. Do të fillojmë me çmimin për gazetari, me falenderimin Zërit e Amerikës, edicionit shqip. Falenderoj në emër të gjithë kolegëve të Zërit Amerikës, është një ekip gazetarësh që mbulon ngjarjet duke u mbështetur vazhdimisht tek vërtetësia. Zëri Amerikës ka përkatatur gjithmonë në fokus Kosovën në mbulimin e ngjarjeve gjatë zhvillimit të shtetit. Faleminderit dhe ju. Faleminderit. Gazetarët janë zakonisht aty kur flitet për ne. Kësaj here ju do të jeni ata për cilët ne do të flasim. Zoti Alin Mula nuk ka nevojë për prezantim të veçantë. Ai konsiderohet si antar i misionit ton, si pjesë e familjes. Lilo, siç e quajmë ne, që e quajmë veten miq të tij, është çdo herë aty ku është lajmi, kur ndodhin gjërat. Gjithmonë i qetë, i buzëqeshur, shumë dashamirës dhe shumë punëtor. Palili me raportimet e tij i ka anuluar barierat gjeografike. Dhe përmes reportazheve të Alin Mulës, publiku kosovar është i njoftuar për çdo gjë që ndodh në Amerikë, në komunitetin shqiptar dhe tjetër. Përmes radio televizionit 21, çdo reportazh i Alilit ka një audiencë të madhe dhe përcillet nga shumë njerëz dhe shumë Në privilegjuar që mund me ba këtë ndihmë. Faleminderit. Okej, kultura shqiptare, faleminderit që do të bëni krenar. Desha vetëm të përmend vëllezërit Bytyqi që janë ajo si thuash
qershia mbi tort, po ta quaja kulturën shqiptare këto 21 vjet. Ata janë simboli i qendresës shqiptaro-amerikanit, janë simbol i lirisë së Kosovës, janë simbol i komunitetit shqiptaro-amerikan që është një komunitet vital dhe më bëhet shumë qefi dhe jam krenar që jam shqiptar i Amerikës, kur gjithmonë ambasadën e Kosovës flitet dhe vlerësohet për këtë komunitet, gjë që nuk e shikojmë në përfaqësuese të tjerë, dhe duhet ta them dhe me zë të madh që është kjo ambasadë është një model që na jep krenarin, na jep dignitetin e si shqiptarët të Amerikës. Ju falenderoj shumë. Unë nuk e quaj zotin Dalë Grecave të gazetar. E quaj historian, e quaj gardian të traditës së ndritshme shekullore. Personi që përmes gazetës Dielli ndërton historinë e re të Vatrës dhe të popullit shqiptar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe kudo në përthrojët shqiptare. Histori kjo, cila ka rënë të thella në punën madhore të paraardhësve të tij. Ai regjistron për librat ngjarjet nga gjithandej, që shënojnë të sotmen tonë dhe ndërtojnë librin e bukur të historisë shqipe. Zoti Greca, ju lutem ta pranoni një falënderim. Dhe përfaqëson gruan shqiptaro-amerikane në forume të ndryshme në shumë vite. Sonja Daj, që ju lutem ta pranoni falënderim. Ju falenderojmë për vlerësimin që po i bëni femrës shqiptare në Mërvin, ku pjesë e saj jeni dhe juve me punën e mrekullueshme që po bëni për njohjen e Kosovës dhe vlerave të shqiptarëve kudo në botë. Sot në Kosovë ka hyrë data 14, urime, ushtria e Kosovës, të gjithëve. Falenderojmë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Everyone, thank you, Honorable Ambassador Sanchia, for the kind introduction, this great honor and the beautiful award. It means a great deal to us. It is with great pleasure and pride to accept this award tonight on behalf of the Albanian American Women's Organization. It is very generous and kind of the Kosovo Consulate to recognize our organization's supportive role in empowering women in our community. For the last 25 years, our organization has been committed to lifting the spirit, status, voice of Albanian women, girls, and families so they can fully participate in all aspects of life by becoming stronger, more resilient in overcoming years of war, government oppression, tradition that have pushed them to the margins of the society. Women's empowerment is imperative because it helps women to escape the cycle of poverty, to break the mold, and to participate in civil society and government. Our organization's goal is to serve as role models for all women that wish to reach excellence and to create a culture of peace during their integration into the United States. The programs, workshops, cultural activities that we have held since our creation have given girls and women in our community a tool to build self-confidence, independence, and opportunities to make better choices for themselves and their families. We firmly believe that educated women are empowered women and equipped with tools to make Autonomia e Kosovës. Filloja partidi I formës më të rëndë në zemër të Evropës. Miloševiqi së veprimin e parë që e mori pas mbylljes së parlamentit, shpërndarjes së parlamentit të Kosovës, mori vendimin e mbylljes së universitetit në gjuhën shqipe. Pas mbylljes universitetit për studentët shqiptar, mbyllën edhe shkollat e mesme. Vetëm shkollat fillore në kushtet shumë diskriminuese në krahasim me nxënësit serb. Ky plan nizor planifikoi që shqiptarët të nisin shekullin 21 si njerëz të pa shkollë dhe shërtor të tyre. Po kjo nuk ndodhi. Pasi rezistenca paqësore në krye me Ibrahim Rugovën organizuan sistemin paralel të arsimit. Atë kohë shtëpit u shndruan në shkolla dhe mbajtën gjallë edukimin, duke mos lejuar degradimin e një kombi.
Edukimi kualitativ është arma më e fuqishme e mbrojtjes së një populli që siguron të ardhmen të ndritshme. Mr. Hamel is our dear friend. Work with some of the brightest students in Kosovo, and I say that with understanding that there are so many others that are available, and that the country is really fantastic with its youth and with the education that's provided, and we have an opportunity to work with them in graduate school. It's a real pleasure to have worked with them. 11 years ago, I got off the plane at the airport in Pristina, and Kosovo had me at hello. It was such a wonderful experience, and it's been wonderful ever since. So it's been my honor and my pleasure to be able to work with the students from Kosovo and to work with you on so many different occasions. Thank you so much. Prandaj, hapja e Universitetit Amerikan në Prishtinë, në fakt ka shënuar pikërisht atë çka i duhet Kosovës. Shkollën me sistem amerikan, lidhjen me kulturën, edukimin, mënyrën e mendimit perëndimor dhe diplomën amerikane, që hap rrugë për avancimin për të rinjt. Ky universitet ka vendosur kriteret e larta për të gjithë shkollat në Kosovë. Richard Lukaj, si vizionar, e ka ditë këtë dhe është angazhuar për hapjen e Universitetit Amerikan. Ishte ky veprim vizionar, largpamës dhe shumë dashamirës për krijimin e një gjenerate të rinjve të shkolluar në Universitetin Amerikan dhe të cilët kanë vazhduar shkollimet master dhe PhD në Amerikë. Këta të rinj kanë mësuar të kenë mendim kritik dhe aftësi për marrjen e vendimeve të pavarura, duke shtuar këtu dashurinë e madhe për mikun tonë Amerikan. Për këtë largpamësi, zoti Richard Lukaj, na lejoni që me një simbolik të vogël të shprehim falënderimin e madh për punën tuaj. Shumë bukur. Edhe një letër që brenda ka atë falënderimin, për atë vizionin, për atë dashurinë, të cilën e kemi shkrim bashkë me Auk. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë juve. Edhe një herë faleminderit. Dhurat që e meritojnë shumë, se kjo ka qenë aktiviteti një individit, por gjithatë shpresoj që do ketë rrjedhje edhe me sukses shumë vitet të ardhshëm. Faleminderit shumë. Shkollimit dhe rrjedhimit kanë mundësi të hapin fusha të reja në profesionet e tyre. Por në anën tjetër, janë të ndikuar nga ambienti asimiliues. Kanë rrezikun e zbehjes së përkatësisë kombëtare dhe lidhjeve me vendlindjen. Apeli apo rjeti i profesionistëve shqiptar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës mbledh në gjendjen e saj profesionistë shqiptar të fushave të ndryshme dhe kultivon dashurinë për gjuhën, për vendlindjen, për kulturën e për traditën. Një numër i këtyre profesionistëve të rinj tashmë janë duke bashkëpunuar me kompanitë në Kosovë dhe Shqipëri, duke forcuar lidhjen me vendlindjen e prindërve të tyre dhe duke kontribuar për fuqizimin ekonomik që sot paraqet patriotizmin modern. Zoti Leonard Gjega, ju lutem që të pranoni falënderimin si shenjë respektit për punën e organizatës në fuqizimin e rinisë profesioniste shqiptare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Diplomats, members of the respected Albanian media, and our friends, peers, and counterparts of other Albanian organizations. I speak on behalf of all of the Albanian Professional and Entrepreneurs Network when I say we are honored to be amongst all of you. APEN provides a forum for Albanian professionals and entrepreneurs to connect to other dynamic and accomplished individuals within our community. We're dedicated to promoting and supporting one another. Aty ku ndodh diçka veçire është aty në aparatin e tij për të kapur momente që shënojnë mëse mirë gjatë, me intervista të shumta dhe pa numër fotografi. Veçiri nuk e haron askënd,
dhe me shpejtësi lajmin e fotos përmes postimeve të tij marrin dhe. Vjen më shpejt se na vetë që jemi në gjendje që ti postojmë. Media dhe qytetarët e Kosovës janë detajisht. Konsullata e përgjithshme e Republikës së Kosovës në New York nderoi dhe televizionin e shqiptarëve të Amerikës ALBTVUSA, me themelues dhe drejtor Gani Vila. Për mua është një kënaqësi e veçantë edhe vërtetëra për vjen që marr këtë një njohje, për arsye se e marr nga një vend siç është Kosova, edhe Kosova një vlerësim të tillë e bën një ditë përpara se të shpallej dhe ushtrinë e saj, një datë historike kjo. Pra një ditë përpara shpalljes historike të ushtrisë së Kosovës, ku ky mision që na jep ne këtë njohje ka luajtur një rol të madh dhe një kontribut të madh, pjesë e cilës kemi qenë ne si gazetar, po edhe ju gjithë si komunitet, po nderojmë sot. Pra edhe një ju falenderoj. E organizuar për festat e fund vitit nga Konsullata e përgjithshme e Republikës së Kosovës në New York për televizionin e shqiptarëve të Amerikës ALBTVUSA nga New Yorku, Beqir Sina.